ka nisur të instalohet pista e patinazhit në qytetin e Korçës. Të gjithë ata që adhurojnë këtë sport do të kenë mundësi që të bëjnë xhiro mbi akull brenda një kohe shumë të shkurtër. Kjo pistë vjen si një atraksion më tepër turistik gjatë periudhës së festave të fundvitit në Korçë. Në ndryshim nga viti i kaluar, ajo po instalohet tek sheshi i kullës panoramike në zonën këmbësore. Burime nga ndërmarrja e shërbimeve publike bëjnë të ditur se sapo të ketë përfunduar instalimi i plot, do të kryen edhe provat nëse ajo do të jetë gati për të nisur nga puna, duke ju referuar edhe kushteve atmosferike. Kjo pistë vendoset në qytet për të 9-in vit radhazi nga shoqata Bit Korça në bashkëpunim me bashkinë e qytetit, ndërsa fëmijët e rritur që janë adhurues të patinazhit do të kenë mundësi të bëjnë xhiro mbi akull. Kjo pistë e konceptuar si një atraksion për të argëtuar, të rreqë edhe vëmendjen e qindra qytetarëve dhe turistëve të huaj që vizitojnë Korçën pavarësisht moshës së tyre.